Nëse hapim Google App Engine dhe fillojmë ta ndërtojmë aplikacionin ton të parin, duke klikuar këtu në plus, do të hapet një dritare që na pyet për application ID, unë do të them quote timeline, okay? Emri I aplikacionit tënd, do t'i tregoj Google App Engine që të ndërtoj folderin e parë për këtë projekt në desktop. Ju mund të zgjidhni kudo në kompjuterin tënd, se kudo Google App Engine të ndërton projektin. Mund të them këtu choose, edhe shihni poshtë I kemi admin ports, e cila është porta për pjesën administratore të Google App Engine që do të flasim në videot e ardhshme. Por edhe kemi portën kryesore që do të hostohet, do të lansohet serveri jon, e cili është website I jon. Në këtë port by default, do të thonë Google ka zgjedh 80, mund të ndroni këtë port, por vetëm mos e leni 80 aty, për shkak se vetëm 80 është porta kryesore e kompjuterit nëse keni ndonjë web server tjetër, shembull në Windows keni IIS, ajo e okupon portën 80, kështu që unë do ta lë 80 këtu dhe do të bëj create. Tash Google App Engine ka krijuar një folder në desktop, cilët e ka quajtur quotes. A shihni, edhe I ka vendosur aty fajlat kryesor për aplikacionin ton. Unë do të kopjoj folderin template, edhe do të vendosi brenda në quotes timeline. Këtu do të shënoj emrin në vend të template, do të shënoj views. Nëse e mbanin mend prej videos që kemi shpjeguar model view controller, stilin apo strukturën se si I organizojmë ne fajlet, në këtë aplikacion do t'i organizojmë në stilin MVC, model view controller. So views, nëse keni mbajt mend, janë të gjitha fajlat që ja japmi browserit që të vizaton. Kontrolleri do të thonë do t'i tregon browserit, do t'i tregon klientit, vizatoj këto fajla. Edhe këtu I kemi indexing, contact us, I kemi CSS, të gjitha fajla që në nevojiten neve të vizatojmë, të shfaqim në browser. Këtu e shihni një fajl që quhet main, unë do t'i ndroj emrin edhe do t'i them controller. Ky do t'jetë kontrolleri apo postieri jon. Ky do ta ketë rolin kryesor që të vizatoj fajlat dhe të fol me modelin, me databazën. Në këtë video nuk do të shpjegojmë për modelin, për shkak se nuk kemi nevojë të dërgojmë asgjë në databazë ose të kontrollojmë për databazës, por do të shpjegojmë se si kontrolleri vizaton fajlat në browser. Do të thonë si I merr përmes views dhe I dërgon në browser. Unë do të largoj këtë index.yaml, nuk na vjen ai file. Por kemi failin kryesor që App Engine do ta ekzekuton kur ta lëshojmë, do ta bëjmë run, do ta ekzekutojmë web serverin, ai është app.yaml. YAML është për yet another markup language. Do të thonë është një gjuhë markup pak sikur HTML-i, por ndron disa vende. Edhe neve na vjen ky file dhe do ta modifikojmë këtë file tash. Unë do të hapi këtë folder, quotes timeline, në Sublime Text. Nëse ju nuk e keni Sublime Text, mund të downloadoni prej Google Sublime Text dhe mund të përdorni këtë editor, por mund të përdorni çfarëdo editori që ju doni, edhe LI Clips ose Eclipse-in, apo edhe Notepad bën këtë mënyrë. Edhe do të shkoj këtu te project, edhe them add to project, edhe do ta fus quotes timeline. Edhe do klikoj këtu te open, edhe do ta hapi app.yaml. Ju shihni këtë kod fillestar që App Engine ka ndërtuar për neve. Lart të keni versionin e aplikacionit, emri I aplikacionit e kështu me radhë, atë nuk do ta ndrojmë. Edhe këtu do të kalojmë te main, për shkak se ne e ndrum emrin e fajlit. Tash e kemi controller.app. Tash nuk e shënojmë .py, cili e shihni këtu në anën e majtë është .py, për shkak se është një shkurtesë që t'i themi shko futu brenda dhe ka këtë objekt app. Okay? Do të kalojmë te kontrolleri së shpejti. Po ndroje këtë, domethënë thuaj controller.app.
Edhe këtu ne do t'i tregojmë web serveri ton, ose App Engine, t'i tregojmë se ku gjenden folderat static tonët, ku gjenden views me një fjalë. Edhe i thejmë këtë mënyrë, nëse ti e shef një URL kudo në kod që duket sikur një vizë CSS, do të thënë nëse e shef këtë URL, atëherë shko te static dir, shko këtu edhe është brenda në views edhe kime gjetë brenda në CSS aty. Apo kupton? Do të thonë brenda në views në CSS, sa që ta shifsh /CSS, viz CSS, shko futu brenda në views. Njëjtën gjë do ta bëjmë edhe për folderat tjerë. Do të thonë do ta kopjoj këtune e do të them kudo që e shef në kod fonts, atëherë futu brenda në fonts. Views fonts. Edhe kemi pastaj images, futu te images, edhe të fundit për JavaScript. Kudo që e shef JS, edhe do ta shefsh këtë do më thonë në HTML, na kemi atë në HTML që thejmë JS, edhe ne i thejmë shko futu në views.js, okay? Do më thonë vetëm ja tregon shtegun se ku gjenden këta foldera. Këtu poshtë i kemi librarit që përmes fajlit YAML na i inkuadrojmë. Këtu e kemi librarin për web serverin kryesor që përdor Google App Engine, e cila quhet Web App 2. Edhe unë do ta inkuadroj edhe librarin që patum downloadu më herët, ajo që ka qenë Jenga 2. Jenga 2 do t'i them është versioni latest. Ka njerë Jenga me J-I në Jinja 2 latest. Okay? Do më thonë kaq për këtë file YAML, do të kalojmë tash në controller. Prej YAML vim edhe e hapmi këtë objekt. Ky objekt tash e thirr Web App 2-shin, i cili është një importuar lart, tash është një importuar lart që i përdormi tash të gjithë librarinë Web App 2-shin. Edhe brenda i thot se nëse një URL lart gjendet vetëm një /, kjo do të thonë nëse nuk ke shënuar asnjë file. Nëse hapim në këtë browserin edhe localhost. Me një fjalë ka fjalën nëse vetëm ke shënuar këtë, çfarë të shfaqet. Ne i themi ta merr edhe t'ja jepsh, kontrolleri i thot ta merresh edhe ta vizatosh indeksin. Nëse nuk ke shënuar index.html, apo e ke shënuar index.html, ti prapse prap ekzekutoje indeksin ose vizatoje indeksin. Edhe kaloj këtu mbrapa, e shef këtu thot kur do të thënë shtyp atë në URL, atëherë ekzekutoje këtë klas. Unë do të shkoj spari të largoj këtë kodin lart, nuk na nevojitet ai kod. Edhe këtu në vend që main handler do të them main page. Okay? Edhe do ta ndroj emrin e klasës këtu main page. Kjo klasë tash për tash browserit i jep hello world. Do të thonë nëse shtyp këtën, do të kalon të hello world. Por unë do ta thirri Jengën, edhe Jenga do të na tregon neve që ta pjek HTML-in, ta shfaq HTML-in browserit. Tash do kopjoj një rresht që edhe ju nuk keni nevojë ta mbanin mend, po ky rresht e krijon një objekt në Jenga, do të thonë do ta përdormi librarinë e Jengës, me që harruam ta importojmë. Import OS, sistemin operativ, edhe import Jinja 2. Okay? Tash e importuam sistemin operativ, një librari e cila është built-in, një librari që e ka Google App Engine, edhe apo Python, do më thonë kjo librari thot se në sistemin operativ ku gjendet ky directory. Do më thonë join directory name file. Kur themi file këtu, kjo e gjen vendin se ku është kjo controller.py, në cilin në file. Me një fjalë e gjen këtë, tash do t'ju tregoj. Nëse shkoj këtu, edhe une e bëj get info, ajo e gjen këtë path.
ta keni parasysh ju, okay? Do ta krijoj një këtë pak më të madhe. Me atë rresht, ne jemi duke ju treguar kodit se shko te users id on go desktop ta bëj këtë pak më të vogël. Njerë këtu 36. Edhe shko te quotes timeline. Ai kod e kryen atë punë, okay? Edhe i themi shko edhe bashkangjitja views, folderin views, për shkak se aty janë të gjitha HTML fajlat. Edhe njerë gjinga ka qenë për të vizatuar të pjek HTML-at. Edhe tash me përmes kontrollerit na do t'i vizatojmë HTML-at. Unë do t'a largoj këtë këtu. Edhe do të them kështu, e marmi gjinga, spari do të them kështu template. Okay, një objekt që do ta krijoj. Them gjinga environment, edhe do të them get template, edhe në klapa ja pasojmë index.html. Get template index.html. Tash këtu e shfaqim këtë ku ke ajo ke më herët self.response, do të thënë përgjigju browserit, response right. Edhe kemi template render. Okay, ashe self.response right, më herët e pat self.response right edhe në klapa kre hello world. Tash ne I themi self.response right. Kjo do të thot komanda se shfrytëzuesit në browser. Shkruaj në browser për shfrytëzuesin, në rastin ton është shkruaje index.html. Okay? Edhe tash nëse bëjmë ne save këtu, do të thon command S ose file save, kalojmë tash në App Engine edhe do ta bëjmë run, okay? Tu do a shif se nuk kemi asnjë gabim për shkak se gjendet kjo ku jam duke bërë me mouse këtu është e gjelbërt, edhe do të kalojmë në browse. Edhe e pam tash, domethënë fajli, faqja e parë është shfaq. Po nëse klikojmë, shiko tash nëse klikoj te quotes, thot 404 not found, për shkak se lart URL-i e ka shënuar tash index.html. Do më thonë, ne du t'i tregojmë komandën këtu. Ne kemi thënë, nëse nuk shënon index, atëhere vëre indeksin. Nëse shënon indeksin, ende nuk I kemi treguar. Kështu që ne do të them këtu, unë do të kopjoj këtë. E do t'i them në URL, nëse shef index.html, ekzekutoj prap main page. Edhe shkoj këtu bëj refresh, tash ekzekutohet faqja e parë. Shef edhe index, edhe në këtë mënyrë është e njëjta. Por nëse klikoj të about e contact, ato kontrollera ende nuk janë të ndërtuara. Klikoj në about us, thot page not found. Edhe më mërmendja se ti veç pedin se qysh do të rregullojmë këtë problem, do të marrë këtë këtu, do të kopjoj, do të them about. Tash një klas tjetër, për shkak se nëse I themi apet main page, kur klikojmë të about.html, about us, atëherë kjo do na dërgon prap në index. A dhe provojmë. Do të thonë nëse jam këtu, klikoj te about, të bëj refresh, me siguri nuk kam bërë save këtu. Kam harruar të bëj Control S. Njerë mos harroni të bëni save sa herë që të bëni ndonjë ndryshim këtu, okay? Edhe unë kaloj këtu, bëj refresh, about. Tash e shef about prap e vizaton. Tash e lart është about.html, por na ka vizatuar indeksin. Kështu që na çfarë do të bëjmë, do ta ndërtojmë një kontroller të ri. Ja bëj copy, paste, kontrolleri I ri është, ja lejmë emrin about. Edhe këtu I themi në vend index.html, about.html, vizatoj tjetrën view, okay? Edhe ja pasojmë këtu. Me një fjalë, kur URL I lartë është about, lexoje edhe pasoje këtë kontroller. Ky kontroller I tregon views, cilën view me vizatu, okay? Atëherë bëjmë refresh edhe do ta shohim se about tash është dy faqet na punojnë, about. Tash contact us nuk është duke punuar, plus nëse klikoj këtu te add quote us ajo nuk punon. Shef,
add quote, ende nuk e kemi rregulluar kontrollerin për atë. Do të bëj njëherë për contact, do të kopjoj këtë këtu, do të shënoj contact, edhe do të krijoj një kontroller 3 duke kopjuar këtë kontroller këtu që e shihni, dhe do të them contact. Do të thonë contact page, about page, këto janë emrat e kontrollerave që ti mund ta lësh çfarë do emri që don ti, vetëm se duhet të mbash mend emrin që e lën këtu të contact, duhet t'ja pasosh kësajna këtu. Okay, contact page, edhe shënojmë edhe të fundit, e cila është add quote. Është një faqe tjetër add quote. Nëse shkojmë këtu, është faqja add quote, klikojmë në add quote, kjo faqe nuk vizatohet. Atëherë ne themi këtu, sa herë që të shesh në URL add quote, thirrë këtë kontroller, edhe do t'i themi kësajna add quote. Okay? Edhe këtu ja ndrojmë, then contact page ja bëjmë add quote page. Okay? Copy edhe ja pasojmë aty, add quote. Edhe shihni gjitha këto janë me komandën me definicionin get. Do të thonë gjitha këto janë duke i marrë në URL. Sa herë që të përmendmi get definition, kemi get edhe post. Get është se çfarë shënohet në URL. Post është çfarë ndodh mbrapa skenës. Kur ta dërgojmë formën tash te add quote, atë e dërgojmë me post, jo me get. Okay, tash do të thonë edhe add quote punon. Kemi quotes, about us, contact. Gjitha këto faqe tash janë në dispozicionin ton, jemi do të thonë duke i kontrolluar me Python, ne mundemi t'i dërgomi parametra ndryshme këtyre faqeve, këtë form tash do t'a dërgomi në database, edhe t'i shohim dhënat në database e kështu me radhë.